Në 22 shtator, kryeqyteti pritet të zgjojë pa zhurmën e zakonshme të makinave për të respektuar ditën ndërkombëtare pa makina. Ndryshe nga një pjesë e mirë e kryeqyteteve ekologjike në Europë, në Tiranë kjo do ndodh vetëm në një ditë. Bashkia ka njoftuar bllokimin e qarkullimit të automjeteve nga ora 8 e mëngjesi deri në 22 të darkës. Artën e qytetit dhe sërish ne ftojmë gjithë qytetarët nesër që sipas mundësive dhe kohëve që ato kanë, gjatë gjithë ditës u ftuar që nga mëngjesi herët e deri në mbrëmje vonë të vinë dhe ta shijojnë këtë hapësirë të re këmbësore të bërë për qytetarët. Synimi jon nuk është që trafikun ta divertojmë diku tjetër. Synimi dhe arsyeja pse jemi sot këtu është për t'i ftuar qytetarët që nesër të mos e marrin makinën. Nënkryetari i Bashkisë së Tiranës bëri publike edhe hartën e rrugëve ku do të pedalohet në 22 shtator dhe do të jetë bllokuar për automjetet, mes tyre qendra e kryeqytetit apo edhe unaza e vogël. Dita ndërkombëtare për makina do të shoqërohet në kryeqytet me një sër aktivitetesh festive, duke nisur që nga shfaqjet për fëmijë. Nga ana tjetër, kreu i Bashkisë së Tiranës ka gjetur një mënyrë origjinale për të ftuar qytetarët e Tiranës të braktisin makinat përmes këtij postimi. Gjergji u bë gati për nesër, po ti. Sigurisht që Skënderbeu është ende mbi kalë dhe bëhet fjalë vetëm për një fotomontazh.